opozita shqiptare nuk mund ketë kaos dot vetëm bashkinë e Shkodrës. Opozita shqiptare ka kaos të 61 bashkit, ashtu si që ka bërë me vetdije të plot për djegjen e mandateve, që ka qenë hapi më i dur, duhet thënë, i shkputjes fasadës zotit Rama nga kryetari Partisë Demokratike, zotit Basha, për disa deputet të cilët nuk ishin asgjë tjetër veç se kartona në atë parlament që legjitimonin një farë mënyre një lloj demokracie brenda parlamentit, sepse sigurisht që numrat ishin të pakt, apo jo. Ndërkohë nga ana tjetër një vendim radikal ishte edhe mos hyrja në zgjedhjet lokale, që me një përgjegjësi të madhe zoti Basha e mori së bashku me Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, i cili nxori zbuluar faktikisht ka pasur një të njëjtë gjithë kjo histori për të kuptuar se sa në të vërtetë janë partia në pushtet e zotit Rama, pra, edhe së bashku me ca bisht alat të tij.